një pyetje, ne gjithë lutem për ta kuptuar pak Dorin. Dori, nëse babai i fëmijës tëndë kërkon që fëmija, që vajza jote të mos publikohet. Okay. Pra, është një zgjedhje të dyve, sepse në fund të ditës fëmija është i të dyve. Patjetër. Dhe i kërkon Florit që të mos publikohet kjo foto. Okay. Ti mendon që Florit duhet ta respektojë kërkesën e? Absolutisht që duhet ta respektojë. Por ta bëj kaq të madhe, mendoj se nuk është aspak e keq se fundja fundit. Okej, ti është një respekt që un po bëj, nuk është like. Absolutisht. Ti ja ti në të vërtetë do t'ja falje këtë gabim që thot Dori, okay. Asnjëherë, sepse më përmendi ADN, Florën në sy të fëmijës, nuk përmendet ADN-ja, shko bëj ADN baba, sepse nuk i dihet i kujt është fëmia. Çfarë do që të them mua, nuk vjen një mesazh që vjen të duhet të përmendë shumë ADN. Cila trego? Cili është shpenzimet e djalit? Ndalemi pak, i ka paguar Flori shpenzimet e djalit së tij? Të lutem, kamera. Një sekondë, gjyqi është bërë në 2019 dhe ka marrë formë të prerë në 2020. Të drejtat e fëmisë me anë të gjykatës, nisin pensioni ushqimor që në 2012 kur unë kam kërkuar hapje të gjyqit. Po. Niset e drejta që prindërimit të paguhet pensioni ushqimor nga pala e babait. Flori nuk ka paguar nga 2019 deri në 2023. Po fol se nuk të takon. Jo, në deri në 2023. Këtu Dori ka një dokument. Në 2023 Po, një sekond, në 2023, deri tani, në këtë momente, deri në 2024, Flori ka paguar nga 50.000 lekë, gjysë për gjysë të çmimit që ka vendosur gjykata që është 100.000 lekë. Nuk kam bërë fjalë, sepse kemi kishim lidhur një akt një vit. Dua ta kuptoj Nexhi, më falni, dakord. Sepse ne kishim lidhur një akt notarial që gjykata e hodhi poshtë, këtë aktin notarial dhe ja la 100.000 lekë. Tani nga 2024 në mars e deri tani Flori ka paguar nga 100.000 lekë. Por dihet në 2019 deri në 2023 nuk ka paguar asnjë lekë dhe unë i kam dërguar përmbarësit. Ja ke kërkuar Florit? Po, ja kam kërkuar në që unë mos t'i çoj përmbarësit dhe më ka thënë që nuk më intereson fare, sille përmbarësit nuk kam lekë ta paguaj. A mund t'i bëj një pyetje? Dhe mesazhi që ndodhen, ta përfundoj dhe bëja pyetjen. Okay. Mesazhet që ndodhen kur zonja u prek, ndodhi që unë i çova një letër të shpenzimeve shkollore. Bravo, dhe çfarë të duhet ty ti thuash? E kam sjellë të lutem, çorapet gruas, kujdes se mos i vesh diçka tjetër, po është turpë faqezes. Sepse e kam çuar, unë nuk kam të fjalë. Është turpë faqezes tani, po ai. Cila është fatura? Çfarë fature? Për çfarë fature pretendon? Ja, e kam sikur në foto, një faturë shkollore, do të rinisë atë ditë për në Francë. Po. Dhe kjo jo, është nis më 3 ditësh, është më 3 ditë. Nuk e kam kërkuar. Nëse se ka janë detaje që janë me sy. Jo, nuk janë detaje. Flor, të lutem. Unë kam dërguar edhe fakte që çdo gjë nisi nga pjesa e operimit të undestime, që ishte ditëlliku më i madh. Ishte pse përzihet djalin me ti i ke dërguar faturën në shkollës dhe Flori nuk e ka paguar, ky është pretendimi yt. Në këndvështrimin tënd. Jo, në këndvështrimin tënd, Dori. Çfarë ka Nexhi?